Çka ti bëj burrit që më tradhton që 5 vjet me grua të martume? Ajo është idiot. Burr. Ai nuk është burr, por është thjesht një mashkull që i ngjan qenit, i cili shkon me gratë të martuara, gratë huja, edhe bëhet idiot. Nëse ka nevojë, le të martohet që ka hije. Që ka hije. E mos bën idiot që të kësaj natyre. Pastaj ti çka më bën? E drejtë e jote është ti çka më bën. Nuk duhet të mësoj unë bën këtë bën atë. As në komente s'ka nevojë kërkosh ti din rrethanat e tua. Por Allahu xhaleshanuhu e ka leju halalin edhe e ka ndalu haramin. Po për fat keq te na halali është i ranë, se pranojnë, haramin e pranojnë. 5 vjet është në gjendje kjo motra me bë sabër, edhe me pyetohet që çka më bën. E kundërta më bën me ndodh me halal diçka, qohen njerëzit sikurse qend, langa lehin poshtë nalt, pse dikush mundohet apo e bën me haram një martesë të tillë, me halal falni një martesë të tillë. Ja shikoni se si meshkujt idiot tradhtojnë shkojnë për harame, edhe është në gjendje me pranu gruaja, edhe me shujt hatri fëmijëve atij e këtij, veç mos me pranu me halal. Këtu është kur thehet ligji Allahu xhaleshanuhu edhe njerëzit ma lehtë pranojnë haramin se halalin. Këta meshkuj nuk meritojnë me u quajtur burra.